Në tre muajt e sezonit veror në Pogradec, raste me COVID-19 ka rezultuar 427 persona. Burime pra njësis vendore të kujdesi shëndetësor në bërë me dije, se gjatë muaj qërëshor janë marrë 105 testet të shpejta dhe pozitiv kanë dalë 32. Në muajnë korik janë 799 teste dhe pozitiv kanë dalë 308, ndërsa gjatë gushtit nga 235 tampon të bërë, pozitiv kanë dalë 107 individ. Përjashtim në këtë dhënë bën rastet pozitive të urgjencës së spitalit rajonal të Pogradecit. Mjekja epidemiologe Alma Pura pranë kësaj njësie na bën me dije se gjendja e pacientëve ka qenë relativisht e mirë dhe atë ndjekur e trajtuar nga mikët e familjes. Në rastin e evidentimeve të kontakteve që rezultojnë pozitiv, janë marrë tampona dhe në këtë mënyrë është bërë izolimi vatrave. Momentalisht numri rasteve aktive është 29. Sektori epidemiologjik vazhdon punën në lidhje me ulumtimet vatrore dhe evidentimin e kontakteve të reja.